Mirë se ardhët prap, këtu jeni me kanalin Paketa, subscribe nëse keni bo edhe sot po vazhdojna me faqen upgrader ku mbas që apo është kish ndodh një update, ose është update, ose unë s'e kum dallu ma herët. Këtu nalt, është opsioni që e kena pas me coinsa ma herët, do më nuk kam veç shifra coinsa dhe dosh me llogarin kry, e me bo llogarin se sa pi bjen, po tash e kishin shtu edhe shto, EU coins, US coins, PR coins. E na shkojna me EU coins që me kuptu ma saktë se për çfarë vlefta po bëhet fjalë. E tash çka kena me bë me vazhdu procedurën e njëjtë, dojna me provu me shku sa ma nalt me bë upgrade a skina ndryshëm, po shkojna direkt me një të 50-ve, dy të 50-ve po i marrëm, qëto dyja po i blejna, edhe me po sa po arrina me i bo upgrade. Okej, u bo, tash i kena edhe këto skinat që shpo mundeni mi po. Shkojna me të parin prej 50-ve, provojna me bo 120, e fshina që to. Hajde, shkojna 120. Normalisht, ju e dini, kjo faqe është veç për upgrade. Keni skina në counter, doni mi bo upgrade, do më thonë, e ka atë rrezikun e vet, po prapë se prapë, mundësia është që me bo upgrade. E kuptoni ju vet, qysh funksionon. Tash, po shkojna, e kena 42% mundësin, prej qëtynve me i fitu qëto. E shohëm. Okej, e kapëm. Po, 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 GG. O, nalë mëre. Let's go. Tash, tjetrën prap kisha shku që shtë me 120. Pret, të klikojmë qëto për një tjetër. Hajde, që të dyja. Ma t'jeshme të prej qëty me thika, o që i kom thonë, herë ka ka që kë verzion, edhe hera por që pisha me qëtë ngjyrë. Po më pëlqen shumë. Shkojna 42% prap, e provojna fatin. Ko që shumë kum pos fat me deri tash. Apet. GG. GG, shumë mirë. Mirë, mirë, mirë. Shumë bile mirë. Shkojna që tash i morëm edhe dy tjera të 50-ve. Ja gabova, që të shkryna 50. Hajde për morëm dy skina të 50-ve. E morëm qëto, qëto, jo që ka rëndësi shumë, cilën dhe që e morëm asë e kena për upgrade. E prekum këtë. Një diçka, okej, që ku janë. Tash qëto, hajde po provojna njëjtë, prej 50 në 120. Shkojna me kësaj here, s'po dija mi ashtu pak. Les, peshtojna, pe provojmë fatin që është. Hajde. Me nxill nes. Na, të shoh mos po na jep diçka ky case Hajde diçka të fort. Ja, s'na ka jap diçka të fort, po okej, okay, apet ma mirë qëto se kurgjë. E shesëm, na shkan në balans, qëto, sa here pe ndrojna pak, pe bojna ma shumë rrezikim, 140. Tap, 37%, shkojna fix 38 e bojna. Mirë. Ja, s'po më isha fix 38. E bojna qëtë 38.4 edhe e shtypëm upgrade. S'ka sen për kësaj na. Dy i fitum, dy hëpëm të shumë që apo na lëshën kutia. Okej, tri kësaj here. Okej, i marrëm edhe këto në balans. Mirë, tash jam ka menaj me abo pak ma ndryshe. Me abo me shku me një skin 200. Shku na 200. E marrëm qëto. Edhe e blejna që të pusht. Mirë, na dul direkt. Edhe shkojna 410. Qëta me fitu s'kish pas ankes. Shumë e hjeshme, shumë e hjeshme. I ka bo Steam-i do procedura po vonojnë shumë, po do të me prit ka 8 dit deri sa të vine, po ka që do procedura pështjellime me skina janë bo, se me pakon ma shpejt, kur e kisha fitu naj thikë të mirë e kisha marrë, me majt për një periudhë caktume, edhe tani apet me jek, Po tash po është shumë procedurë, po do 8 ditë me prit deri të vjen, 8 ditë kur e, për shembull mja qu naj shokut ose diçka plot dhe pështjellime që po janë. Po shkojna për qëto. 50%. S'po di, kësaj here me rreziku edhe ma shumë. Shkojna 470. Okej, të gjejna një të hjeshme të mirë. Okej, shkojna me qëta. 43%. Please. Hajde. No, humbja e madhe që jam. Humbja e madhe keq i kam. Me nofta që kur e nisa që është mirë që po vazhdon që ashtu po jo, okej, na iku një mdheqi, po pe fitojna një gjoshe, e shesëm pra për balans, edhe i kena 205 balans, Edhe i kena shta dy skina 240 Jena me humbje, Campbell mirë fitim, po ja shkaktu me vetit humbje, të shohum. Shkojna 300, përqindja e mira, Ultraviolet, shkojna, 40%. Mm, iko, pi, burriko. Mos harroni e keni kodin paketa Jap Ufa, na iku e madhe, 38 Ka gjë një parë kthimi ishbo Mos harroni e keni kodin paketa Shkoni këtu, e shkruni paketa Edhe shtypni apply, t'ja 5% Bonus Okej, tash Pa rrezikojmë qëta Për 420 e shumë një herë Jo, këta e jekun, se s'na e përgjë Që të What? Au, what, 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 u glitch diçka U glitch, u glitch, u glitch, të shumë Se kam jap këta skina 17.000, a në veti S'jam të e kuptu, shkojna e bëjna 350 apo na jep normal. Jo, prap u glitch diçka, të bëjna refresh, diçka së në rregull. Okej. Mirë, klikojmë qëta, e fshim qëta, e shkruajmë 350, mirë, hajde 420, mirë, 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 okej, kfjall. Më jep kë skina 17.000 euro vleft. Është interesant, u konë me fitu një gjë se 17 mijve. Okej, rrezikim shumë i madh, po që e fitojmë qëto, kthehem fuqishëm. Hajde! Tap, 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 mo brecë edhe pak. Sa po më duket me humbje. Hajde diçka të hajrit qëto. Ja, dat. Edhe një lëvizje për bëj për fund, edhe për ruj do balans për tjera herë, nashta kur qëlloj ma i lom, për shesëm këto. Shkojna që të e bëjna 114. S'ka lidhje, cëlla e blejna qëto. Tash, 114 që ndojna me bo 310. Mirë, që kja po do këtë plak. Fix 50% mundësia, kështu që shkojna. E klikojmë këta, jo, ra 37, me nofta që bashkë ashtu që dita shku ja qëllova bashkë 50. Edhe une realisht shkova me shifër ma të madhe se sa dy fishi, po se pas na kliku. Mirë, 37.89, rrezikim mesatar, e provojmë. Deri sa t'ja nis. Okej, okay, menzi ja nisi. GG! Ah, bre, s'di pse mu dak që po nalet. Sot, hiq, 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 nuk e dishti. As një pik. Pra, 2 mujti me na 12. Unë po dorëzon ashtu me humbje, humbje e madhe. Qa me bo, nuk e dan, kur se dan, se dan. E provojna herën tjetër, ma i lomë edhe duna me gjithë naj shok që naj shok që ma sjell fotin, se për ndryshe problem që shtë. Kaq ka video për sot, mos harroni linkun në description, mos harroni kodin paketa, ja 5% bonus. Nëse mendoni që keni fat ma shumë se unë, ja vlen. Nëse mendoni që s'keni, mos provoni hiç. Kështu që shihemi video në radhës edhe tëng tëng.